Konflikti midis Eglës dhe Françeskës thellohet kur Egl, e irrituar nga talljet e Françeskës, vendos të intervenojë. Ajo çohet dhe shkon drejt krevatit të Françeskës me qëllim të rrëzojë nga krevati. Françeska, në një përpjekje për të vazhduar talljet, ulet në krevatin e Eglës dhe vazhdon sjelljen e saj provokuese. Egl, e mbushur me zemër, nuk duron më dhe reagon duke I shkuar drejt Françeskës dhe duke e shtyrë atë në tokë. Kjo shfaq një situatë e tensionuar dhe e shpërthyer, duke sjell një nivel të lartë emocionesh dhe konfliktesh në shtëpinë e Big Brother. Banorët e tjerë të shtëpisë mund të ndihen të përfshirë dhe të reagojnë ndaj kësaj sfide të hapur midis Eglës dhe Françeskës. Ky moment shfaq një tjetër epizod tensioni dhe rivaliteti, duke shtuar dramë dhe emocion në rrugën e ngjarjeve. Shikuesit do të presin me padurim për të parë se si do të evoluojë ky konflikt dhe se si do të ndikojë në dinamikën e marrëdhënieve në shtëpi.